جهودكم المتواصلة في دعم الشعب الفلسطيني؟ Erdhën sot gjithashtu për t'i mbështetur ju fuqimisht për atë që ju mbështesni për popullin dhe kauzën e Palestinës dhe sidomos për ngjarjet e fundit që ndodhin në Palestinë. Po, këtë komë më shërrifa gjithën bi wajhë të dhullum u la ihqaq e l'haq. Qëndrimi juaj ndaj dhunës që ka ndodhur atje ndaj të së vërtetës që duhet të thënë ka qenë shumë i mrekullueshëm. Lëna l'asaf fi l'wadh l'hali l'alami l'haq asbah في جدل حوله مع أنه الاعتداء الأخير على فلسطين كان واضح من كل التصوير اللي في المسجد مصلين تم مهاجمتهم وهم بيصلوا ما فيهاش أي جدل ولكن آلة الإعلام الإسرائيلي بتصر أنها تجزئ الموضوع وتفتفت الانتباه أهالي مدينة القدس من قبل ال 67 وهم بيخوضوا حرب يعني شرسة من ناحية تهويد من ناحية أسرى لتغيير ديموغرافي ديني كل التوازن الديني جميع الديانات لإحلال فهذا نظام إحلالي وعنصري ولا يمكن أن ينتهي إلا بإنهاء الاحتلال. Qëndrimi i botës në veçantë qëndrimi mediatik i botës ka qenë në krah të palestinezëve dhe ngjarjet të cilat kanë ndodhur sidomos në xhamin Aksa në ndërhyrjen e forcave okupatore të Izraelit në xhamin Aksa dhe gjithashtu edhe luftën që kanë ndodhur në Gaza me vrasjen, me shkatrimin, me vrasjen e fëmijëve të pafajshëm atje, me shkatrimin e çdo gjë të cilën ndodh në qytetin e Gazës dhe gjithashtu në Palestinë, duke pas parasysh si populli palestinez në vitet e luftës 1967-s vuan nga okupimi izraelit në ato toka, edhe pse media izraelite është munduar ta cuptojnë ose ta fshehin realitetin e ndodhur në sidomos në xhamin Aksa për sa i përket atyre ndërhyrjeve me forcë dhe me dhunë, duke i ndaluar muslimanët për të falur, duke kështrajtuar xhamin, por gjithsesi ne falenderojmë në përgjithësi të gjithë ato të cilët na kanë mbështetur neve dhe në veçantimi ftim në shkollë të cilët ka qenë gjithmonë për kanë shi përndërit. عشان هيك انتم من الناس القلائد اللي متبقيه اللي بترى الحق وبترى الظلم وبتوقف لوقفه يعني مع الحق لانه اللي الوضع الحالي في فلسطين عمال الاحتلال الاسرائيلي يكون مسيطر على جميع مصادر المعلومات وعلى جميع الروايه الفلسطينيه وإحلالها برواية إسرائيلية مزيفة. إن دروار مفتيت ينقل نيرزت نوت باكت من برسونة نوت باكت إن شيء إكزيستوني شيء بري برسا فكرت مشتيت كاوزس فلسطينيس يوم تفرتت كن غيت زرن كن ثان تفرتت كن ديجوا من بمن يدر كن شبري دشيرن تويا أتت شيء زرن ويو يو كثان سبسة بلزت ثان بفلسطين بوكيس ريتون بوشفيت زون بوشكاترون بوبريتن dhe kjo na bën neve që ne të shprehim maksimum dëshirën dhe respektin ton ndaj jush, gjithashtu duke pas parasysh se informacioni i pakët që vjen nga realiteti, sepse atje nuk ekziston as interneti, as teknologjia e fundit për të sjellë realitetin tek populli juaj, por qëndrimi juaj si mufti ka qenë i mrekullueshëm. Ju faleminderit. Lidhalik, shufna, eno kan fi hatta qama' në ai masdar e'lami هدم مباني إعلامية ملاحقة الشباب اللي في القدس حوالين في باحات الأقصى ملاحقتهم ولكن لم يتمكنوا من طمس الحقيقة وهذا السبب إنه يعني أنا بعبر عن شكري العميق وحاجتنا العميقة في هذا الوقت إنه التضافر والتضامن الدولي إنه يستمر وحتى يزيد في نشر الوعي لحقيقة ما يحصل لأنه في آلة صعبة جدا بتحاول خلط كل المفاهيم وكل التعريفات إن كانت الصهيونية لمعاداة السامية فبلزم إنه يكون في علم ومواجهة واعية لأنه هذا احتلال إسرائيلي يجب أن ينتهي. Duke pasur parasysh se vërteta është e vështirë për të arritë në dëgjimin e njerëzve,
si që u përmenda dhe me lartë, forcat okupuese kanë hedhë në erë të gjitha ato departamentet e informacionit në Gaza, në Quds, ato qendrat e BBC-s, Al Jazeera-s, etj. Etj. Dhe kjo ka bërë që informacioni i saktë dhe i vërtet të arrijë shumë vështirësi tek populli. Por në anën e mëftiut dhe qëndrimin e mëftiut ndaj kësaj çështje dhe informacionin që mëftiu ka përsëritur tek populli shqiptar është shumë i vëshëm dhe shumë i vërtetë dhe shumë i saktë. Falenderojmë personalisht për këtë qëndrim. Ne vlerësojmë qëndrimin e mëftiut në fjalë sepse ne po shikojmë dhe po dëgjojmë dhe po lexojmë se shumë fraksione të tjera të ndryshme, sidomos nga çështja nga ana izraelite, mundohen të fshehin të vërtetën e okupimit, të vërtetën e shkatrimit, të vërtetën e asaj që pëndonë në realitet. Ju falenderit për zëmër si shtë nëfti. Anë të shërë të beti, o minë ha dhe lë bet, anë babër anë shukri u të këdiri lë gjëmija ahali shkodra, bi gjëmija atjafa, o alë gjëhut komë më të vasila, o anë të shërë inu qëdijetna bi khir dhe dhe sebab uajkom, se ma këtër nëfti. Unë e konsideroj vetën tashin në shtëpinë teme, përsëri e falënderoj përzemërisht për zotin Mufti Muhammed Sitari për qëndrimin e tij, falënderoj gjithë popullin e Shkodrës për qëndrimin e tij ndaj çështjes së kauzës së Palestinës. Ju falënderoj përzemërisht dhe urojmë gjithë mirë. Zonja ambasadore, si e shihni deklaratën e Ministrisë së Jashtme gjatë kohës së bombardimeve, e cila i quajti të pajustifikueshme sulmet ndaj Izraelit me idenë që po vriten njerëz pa fajshëm? Sa dhe se firë këtë të rënë më këtë vizarët të Khariqia dhe Albania me të alat bë harbë lë dhe kamë lë gjeshë lë ihtilal për shërë më dhe në mëllë. Nëhënë në qëndër më waqëf Gjumhurit Albania, gjamiëha, lë anëha mutawafëqa ma siyasat të itihad të Europi. Wa la në atarëd ala gjumlet anë Israel lëdhejha lëhaq të difa anë nëfësa. هذا إن كانت هي تحت الهجوم لكن دولة إسرائيل هي دولة احتلال والاحتلال هو الاعتداء بداية من القدس والضفة وأراضي 67 جميعها هو اعتداء على كل مواطن فلسطيني وليست هناك أي شخص فلسطيني آمن من هذا الاعتداء المتواصل Ne vlerësojmë qëndrimin e shtetit shqiptar, e qeverisë shqiptare përse përket kauzës së Palestinës dhe vlerësimin e ministrisë. Ne nuk kapim vetëm me një fjali të cilë është përmendur se Izraeli nuk ka të drejtë të mbrohet. Izraeli ka të drejtë të mbrohet, por Izraeli nuk ka të drejtë të pushtojë. Izraeli nuk ka të drejtë të vrasë fëmijë të pafajshëm. Izraeli nuk ka të drejtë të shkatërrojë. Izraeli pra nuk ka të drejtë të shkatërrojë vendet e shenjta apo të përdorosë ato. Prandaj ne vlerësojmë vlerësimin e shtetit shqiptar dhe يعني متنيتن كونفرسين ونحن راينا خلال الاعتداء الاخير الاستهداف للاعلام وللاطفال والسيدات فهذا ليس بدفاع هذا قتل ابرياء Nëse marrim vetëm fjalinë e përmendur nga Ministria e Jashtme për sa i përket se Izraeli ka të drejtë të mbrohet, është vërtet se ka të drejtë të mbrohet, por mbrojtja e tyre u pa haptasi dhe qartasi për sa i përket kur ato po vritshin vetëm fëmijë të pafajshëm dhe po shkatërroshin vetëm ndërtesa. Po por thave që sulmet ndaj Izraelit janë të pajustifikueshme. Nëse më lejoni për ta dhënë një mesazh në këtë kontekst, dje ishte 1 qershori dita e fëmijëve. Edhe mendoj se pamja ma e goditun, edhe pamja dhe mesajji ma i vlefshëm që duhet me përcjell, sidomos më rasin një qershorit, është ajo pamje e vendosun në faqin e partë të gazetës The New York Times me fotot e fëmijëve të vegjël, si fëmijët tanë, të vram dhe të bombarduam nga një makinacion i dhunës, i terrorit dhe i shkatërimit, që nuk ka fe, që nuk ka kod moral, që nuk ka kod etik, që nuk njeh ligje, që nuk njeh asnjë lloj kufjeni, por shkatëron dhe vret pa asnjë lloj morali. Mendoj se ky është mesazhi më i mirë që na është përcjell nëpërmjet gazetës The New York Times dhe që kemi për detyrë me e përcjell me sa të kemi mundësi për të vendosur të vërtetat përballë njerëzve. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.